Si joma dhe mirë se erdhët. Si zakonisht, por si veçanërisht kur ka takimet të rëndësishme në stacionin e Rrugës e Integrimit në Bruxelles, Partit politike shqiptare, e shqiptare 12 janë të në ekstremet e tyre. E tyre. Partia demokratike bëndhiri se tani është ora për të vepruar dhe tret një popull në këmë kundur drogës dhe rama në shtëpi. Ndërsa, Krye Rama ka deklaruar se janë orë të mira për Shqiprin, por orë jo da mira për Shqiptarët për shkak të uh, akuzave, shpifjeve dhe kriesave që bën opozita. Ndërsa, ora e drejtësisë po punon me sa duket pasi nuk është preur ende për akuzat e trafikut të drogës. E sigur të është qiftuar i tim të sotëm i kështë ardhur ora të kthejnë në ora njës dhe të nga të regoj kauzën akuzitës dhe përgatitit e protestës të, të premtes, si a cilje shtaj. Lulzim Basha, kryetari Partisë demokratike, me sloganin Jo Drogës, po Shqipërisë Europiane, Edi Rama shko në shtëpi, i bëhet thirje popullit opozitar të bashkohet në protest për të detyruar kartelin e drogës të marë Aratin. Partia Demokratike angazhohet për një levizje demokratike në barë populore për të shpëtuar Shqipërin nga parat e drogës, ndërkohë që strukturat e saj janë ende në fazë gjedhore dhe mbështetësit e së djathës, presim bërje në analizës për humbje në thellë të 23 kërëshorit. Qfar kërkon opozita? Sa përgjegjës e është Partia Demokratike për situatën e drogës në vend dhe cilat janë alternativat e saj? Urzim Basha, falem diri që jeni sotën të në tunaj. Falem diri të protest. Mirë se uri këthydet, qëfar kërkoni me protestën e të premtes në bulevanë për para kure ministrisë? Protesta e të premtes është një rast për përbashkimin e gjithë qytetarve shqiptarë, të cilët, si asë një herë më parë, ndajnë një shqecim. Të thellë, të madhë, shqecimin e agresionit me përmasat panjohura dhe një pësot, të drogës, të narkotrafikut, përmes jo vetëm tokës dhe detit, por tashme dhe përmes ajrit, dhe kërcenimin që kjoj agresion përbën, si për individin shqiptar, qytetarin shqiptar, jetën, sigurin, shëndetin fizik, shëndetin moral, normat, vlerat, parimet, me cilat rrisin fmit e tyre, por po pokështu kërcenimin që përbën për sistemin demokratik, përmes kapjes, përmes parave të pista të drogës, të infrastrukturës qëtërore, të mandateve, të pushtetit, të demokracis, të liris, të shtetit, të qeveris, të policis, vendosis së një oligarkie droge dhe rënimit të liris dhe demokracis si sistemi për cili shqiptarit janë përpjekur tash 24 vitë. Zotë i Basha, më lirën e ti marrë me radhë. Ju thadë për masat janë të panjohura më parë, sepse të pakën si pas argumentit kërë ministit Rama, ju nuk e jeni luftuar më parë ku keni qënë pushtet. Nuk është kështu dhe për këtë nuk ka nevojë të referoni as Partisë Demokratike as Partisë Socialiste. Problemi drogës nuk është një problem që lindi sot. Kjo është e vërtetë. Mhm. Mm Sikur edhe problemi krimit nuk është një problem që lindi sot. Po të të kriminaliteti. Është folohet thotë qeveria. Prandaj keni vektorë rezultate. Kriminaliteti gjithmonë kërkon shtigje. Ajo që bën diferencën është qëndrimi, që mban qeveria ndaj krimit. Dhe për masat që ka krimi si rezultat i përpjekjes apo jo të qeverisë shqiptare. Dhe unë ju kujtoj se në 8 vitet, kur Partia Demokratike kishte përgjësine qeverisjes vendit, një kriter konstant kërkuar Shqipëris ka qenë lufta kundër krimit, kundër trafiqeve në veçanti, ku përshjet narkotrafiku dhe trafiku që njerëzore, lufta kundër korupcionit. Dhe se në këto 8 vite, në këtë kalendar 8 vjeqartë, mazhërancës shkuar, disa arritje do ishën të pa mundurat nëse nuk do të kishim patur rezultate konkrete në luftën kundër krimit, e në veçantin në luftën kundër narkotrafikut. Ju kujtoj se për procesin te për të rëndësishëm të periudës 2007-2009 të antarësimit Shqipëris në NATO, një proces politik, mirë filti, pa se aliansë është një aliansë politikë u shtarake, një nga kriteret basë ka qenë lufta kundër krimit dhe veçantin lufta kundër narkotrafikut, tregusit në luftën kundër narkotrafikut e themte të me përgjësit plotë, si janë ta i kabinetit po... si ministeri ashtëm në të kohë. A të rësi e shpigoni që po kapë të rësi. A vim në periudën re... 2009-2013. Kishim një tjetër betej shumë të rëndësishme për para, që ishte heqja e vizave për qytetarës shqiptarë. Një, shqiptar. një procesi cili pasi u qelë rrugan në mënyrë politike, prapë kishte kriteri teknike. Dhe kriteri teknike nuk kishte të tjeshtë bëjë pasaportën biometrike. Apo thjesht modernizojë i e kufirë. Kishte parametre... Ka përshinë që janë arritit vjetra, ma koma ma ardo më dërëramës e edhi Jo, nuk mburemi fare, absolutisht fare. Por nuk mund pranem prallën e edhi sindromën e vitit zero, që këta e morën keqë më keqë dhe këta tani po, për, po përpichen, një vit pasi kanë fituar zgjetit, akoma me të kaluarën, sepse e kaluren nuk është e që thonë këta. Të kaluren shqiptarët e mbajnë me në të fare mirë. Lufta kundër drogës, lufta... Nuk ka egzistuar Lazarati? Absolutisht. Nuk e nishtë ju minister i brëndshëm dhe Lazarati mbilte dhe... Dhe kam qenë Lazarat, ma dje. Atër kjo e kaluar egzistuar? Të ndalim i dhe aty, po. të ndalim i dhe aty. Kam qenë në periudhën e heqjes vizave. Sasia e kultivimit lazarat ra në rekorde historike. Sasia e trafikimit të drogës së rritur në lazarat ra në rekorde historike, jo vetëm kjo, por sasia e drogës së kultivuar në Shqipëri në tërësi, nga jugu në veri, nga lindja në Perëndim ra në rekorde historike. Pse? Sepse kishte vullnet politik. Kishte vullnet për ta luftuar krimin. Kishte vullnet për ta luftuar kultivimin e drogës. Kishte vullnet për të luftuar trafikimin e drogës. Të dhe të me të këtë vullnet, rekord të historik, zoti Pasha rekord e historikës shërnuar të të tëtë rekord të historikë? do të thotë që sasia e drogës o? e kultivuar e sasit e tokës të mbjela me kanabis ativa në teritorin e Republikës Shqipërisë në periudën 2009, 2010, 2011 njohën rënje historike në raport me periudat për arse. Dhe kjo u matë, u fotografua, u dokumentua, jo nga ne, po nga partnerët tanë, dhe u përdorë si një sukses i arritur nga dhe qeveria të eshme dhe hapjë. N Shiko, e një sekundë, letimi realist, letimi realist, naturisht që transitioni për shtetit në verë mendoj që duhet të rimenduar, sepse një probleme përbëndë, nuk është nuk përbëndë probleme, d'akord? Por, ju kujtoj se droga shkorur në kohën që qeverisia ishte instaluar tashmë. Përse është Kërë kështë e disa orë që... Jo, jo, sepse të qeverisia, sepse segmentet sakturat qeverisis, po bënin logari me drogën e mbjellë. Dhe kjo është arsya sepse në protestin e ditës përremte, ne do të kërkojmë, do të japim zë një shqecimin barë popullor të një popullin e këmë kundër drogës, me gjithë kështë qëjat e veta, ekonomike, sociale dhe politike, dhe do të kërkojmë që përgjësit në baj përgjësi, dhe përgjësi për këtë situatë është kriminalistit vendit Edi Rama, i cili duhet të largohet nga qeverisja vendit. Kush përbënd të logarit për drogën, se ku do shqedet? Keni prova, keni fakte, ku janë? Sigurisht jam, që po. Jam, Flasin vetë, po e kemi bërë Kemi dy muaj që i bëjmë publike. Kështë që bërë në ju, zëtë i bashkë, janë akuzat politike. Jo, së shashtu. Pra ndaj, jo, në këtë vënd, nuk është e që i drejtsia të operojë. Dhe nuk ka gjetur dherë mësot fajtorët. Ju, hmm. keni prova, keni emërt një zyrtari sot në pushtet, i cili po bënd e logaritë po? në drogën? Pa jo, po, një t të denoncojmë, është misioni jonë, është përgjësia jonë të denoncojmë me fakte dhe argumenta, diçka që nuk e cënë në të vend. Fakti. Dhe qëfar kemi bërënë? Oh. Kemi bërë para se informacionet për avionet e drogës dhe drogën me avion, të ka përcenin cacet qeveritare, sepse pa dushim që qeveria kishte informacionin për këtë paranesh, s'ka vend bot ku qeveria mos taket informacionin para opozitës, po zbërja zgjë, dhe zbërja zgjë as kur opozita e ngreti, po këthejmi të kavionit për një minutë. Mm -hmm. Jo, kemi këtë prova që keni ju. Këtë prova dhe faktet, që fa kemi bërë? I kemi thënë kësa e qeverie që në momentet e para, kur nisi furtunën bi policinë e shtetit, me gjoja moton e luftës kundër krimit në brenda rrathët policisë, me gjoja moton e prerjes e këmbës e krimit në rrathët e policisë, të bënte kujdes për të mos dëmtuar sistemin e karierës dhe vlerësimit profesional të oficerve profesionistë policisë shtetit, të cilët ishin ata, sigurisht me uniformën e shtetit, të paguar nga taksa paguzit shqiptarë, por ishin ata mbi supet e cilve që ndrojnë arritjet në luftën kundër krimit. Janë ata që përplasën me krimin ditë për ditë. Janë ata të cilve ne ju kemi besuar sigurinë tonë, janë ata të cilët me arritjet e tyre bën të mundur që Europianat të krijonin besim të u ishin vizat shqiptarëve. E kuptoj. Çfarë ndodhi? Mfal, çfarë ndodhi? Ju lutem, mos më mbani fjalimin e spremtes në studio se duhet të zgjidhem momentin. Jo, fjalimin e spremtes. Jeni sigurt që nuk do okay. që nuk të jetë fjalimi që mbaj këtu sot? Jo, Çfarë ndodhi në shtator, tetor, nëntor? Çfarë ndodhi? Ju keni ju drejtuese e policisë së shtetit. Po u lëvizën. U si që janë lëvizur historikisht, do shënë nuk ka që gjëja më mirë. Me u zëvëncua? Nuk u zëvëncua vetëm e militantë. Nuk u zëvëncua vetëm e numruës votash, komisioner, parti socialiste, sponsor të parti socialiste, financuës të parti socialiste. Por në policinë e shtetë u rikëthyën kuadro të larguar në vitët 2004-2005 para ardhjës e mazhërancës hmm. demokrate nga ministra socialistë të brendshëm, pas raporteve të verifikuara të policive europiane, se kam pas gjisht apo kanë qenë të përshirë në lidhje me krimin organizuar në tërsi dhe narkotrafiku në veçanti. Qëfar mesaj i mori narkotrafiku? Ku lidhjet e ti në policinë e shtetit, të larguar a pare të djetësh, u rikëtujen në policinë e shtetit. E kemi denoncuar këtë. Mm -hmm. Kemi kërkuar komision e timorë. Më në fund kemi patur komision e timorë. Pavarësish për vërstisive kemi kërkuar buletinet dhe raportet atë Pas disa kërkesash në janë vënd dispozicion, i kemi ledzuar pavarësishtë se nuk e kemi pas të mundur të abim të live, prapë se prapë janë arkivat të uaja, dhe në këto arkiva qëfar do të shikoni? Do të shikoni dokumentet shtetit, ku ne nuk ishim për shtetë, të cilët kanë emra të drejtuzve të policis aktual, ma ditë disa deputetve socialistë, të cilët janë larguar nga policia si të përfolur për lidi me krimi dhe narkotrafikun. E kemi denoncuar. E dyta, vetëm dje, bëm denoncimin e fundit për persona të emruar në administratën shtetërore me precedent penal në narkotrafikim. Personat të dënuar, zonjatar, të dënuar për narkotrafikim. Si që është rasti i fundit, i denoncuan, i drejtorit rajonalit të transportit Sarandës, i kapur me 720 kg kanabis. Apo rasti tjetër, i drejtorit të patosit, për cilin kërëministin nuk denjon të këtej përgjikje, i dënuar për drogë në veqijë. Apo rasti i drejtorit logistikës? Personi Sarandës, fakt dhe të Sarandës, këthe u përgjigje dhe tha që Zotir Istani ka kërkuar dhe rëshvet, për kjo është histori tjetër që nuk di nësë e keni një përgjigje. Shiko, tani, do më thë një, njëriu, kur nuk ka përgjigje, pas taj bën gjera tila, bën prala, bën shpifje, do Fakti është që Zotiria është i afishuar në mediat e vendit, si i arrestuar në një operacion bushëm të vendit të policisë logistikës në portën e dursit, dënuar për kokain, jo për kanabin. Tani kjo e famshme Rilindje, lindje. Kur i mbaroj kaq që shpet? Kur i mbaruan ka që shpet resurset njërzore të socialistve? Tër, me më fali, dhe, me diploma jo, apo me rrit? Po jo, fakt, nuk i qajmë, jo, i qajmë halin Shqiprisne. Sepse i qajmë halin Shqiprisne. Shqiptarët sot për balen, me që më pytët, këto janë fakte. Këto janë fakte. Emrime në kuporën e policisë shtetit. Uh -huh. Emrime në administratën shtetërore personave dënuar për drogë, çfarë doni më shumë se kaq? Ne jemi policia, ne jemi prokuria, ne jemi opozita. Ju a kemi thënë këtë që në momentin që pam dhe uh, u denoncuan këto lëvizje, u denoncuan nga qytetarë. Këta njerëz njihen si persona për penal në komunitet, i njeh qyteti, i njeh rrethi, i njeh qarku. Është turp i madh që këta nuk kthejnë përgjigje dhe pastaj merren me, me shpifje dhe me prava të tilla. Ky është aspekti i parë. Oh. Kjo është përgjigjja e parë. Mm -hmm. Dhe ne këtë kemi denoncuar me fakte, me emra konkretë. Do të vazhdojmë të bëjmë. Temi me djetra, me djetra emrat tjerë të cilët janë denoncuar, me djetra emrat tjerë të cilët janë verifikuar, dhe kjo do të vazhdoj, kjo është dhe tyra opozitës. Nuk e bën këtë për agent politike, e bën sepse Shqipria nuk meriton të alloj njërësit në pozicion e kyqe. Ta një të një të problemi drogës. Po. po. Jo, kam vetëm një moment po. me, me drejtorin e policisë po. shtetit, i cilin fakt pas gjithë këtyra akuzave dhe, dhe përfshirjes drejtuzve të policisë që ju thoni në trafikun e drogës, ka kërkuar që policia mosul mohet nga opozita. Ju e mbështesin policinë e shtetit, zbëti basha? Ne kemi mbështetur dhe mbështesin policinë e shtetit pas një rezervë. Ne mbështesin punën e polizve profesionist, e cila në pikpamin tonë sot është më e vështirë se kur. Nuk gjithë të 3 sekonda nga dita juaj për shumë ta për kranit, apo të shprejt një deklarat për kapje një 100 kg e, tritol, eksploziv të katër që u kap dje? Nuk është detyra opozitës të komentoj mbi bëjtë gjithë do arritet policisë shtetit. Detyra opozitës është të bëjtë transparentës për ato që nuk bëhet si që por absolutisht që vlerësëm operacionin e bërë për kapin e C4-ës. Nuk kemi ashtë një kompleks të themi. Me këtë polici shteti, partia demokratike arriti heqen e vizave për Shqiptarit, ju akutojnë dhe njerë, me këtë polici shteti, partia demokratike arriti të fusi vendin NATO. Nuk e kemi me policin, por kjo është një truk i kryministrit dhe i mazhorancës, sa herë që janë pa fjalë për përgjithisit e tyre, shpikin akuzat që ne nuk i kemi bërë. Së akuzuar asë njëherë policinë shtetit. Së kundë së akuzuar asë njëherë forcët armatosurat. Jo, kemi akuzuar dret, dret, për drejt po për drejt, po drejt për drejt kërën ministrin, drejt për drejt ministrin, ministrin e brendshëm, dhe antarë tjerë të kupollës sjeverisit e Edi Ramës, për përgjësi direkte politike, për përmasat e jashtë zakonshme trafiku të trafikut drogës, dhe jo vetëm kaqë, por për sy shkelje, sy mbyllje dhe rrahje shpatullash me qëndrimit e tyre trafikut drogës Shqipëri. Kjo është arsye pse kërkojmë dorëheqjen dhe largimin e Edi Ramës e nga qeverisja. Zoti Basha, ju kërkoni vetëm largimin e kryeministrit Rama dhe jo rrëzimin e qeverisë. Dini ndonjë fakt tjetër të ngjashëm ose ndonjë rast tjetër ngjashëm në botë ku kërkohet ikja e kryeministrit dhe jo e kabinetit qeveritar? Jo, ne kërkojmë largimin e Ramës me Ramën bie qeveria, s'ka diskutim për këtë. Për kjo. A mendova mos me ndonjë kryeminist tjetër të majt ju mund. Jo, në sistemin ton nuk ka, në jo, sistemin të të ton kushtetues nuk, nuk, nuk ka dilem që me ikën pra, e Ramës ikën dhe përzgjedhja e tij politike. Po natyrisht, kjo natyrisht i është së duhet të them që ne kemi arritur në këtë konkluzion pas një analizet përgjeqme. Dekor, mos ishtë mangemi pytjes, po kërkoni rëzimin e qeveris, apo lërgimin e edirama? Rama? Jo, e në qartë, edirama dhe qeveria ti duhet lërgohen. Edi Rama dhe qeveria ti janë përgjeqis për këtë situatë kryuar në vend, ku asë një nga përëntimet e ti të bushme nuk po funksionon, nuk po mbahet, ku përkisim është urur këm në gjdo sektor tjetës, me përëntimet për legalizimin falas subazgjë, me shëndëtim falas subazgjë, me energjinë pa të vëshu su bazë me rritin e pensionave su bazë gjë, haroj 300.000 vendet e punës, konsumi ka rënë, kreditimi është në pikjat, investimet ka në rënë, punët publike janë non-existente. Non Kjo është situatë aktuale. E vetë mja gjë, e vetë mja gjë, po, e vetë mja gjë, që por rritët dhe që polurizon është narkotrafiku. Dhe kërën vetë vetë do të ishtë në i mjaftushëm kriter për të kërkuar largimin e edhiramës e qeveristi. Por në fakt nuk është vetëm kaxi. Nuk është vetëm dështim, pa aftësi. Kërën do ishtë mjaftushëm për të kërkuar largimin e Dramës. Në fakt nuk është vetëm kaq. Është fshehje, është marrje në mbrojtje, është inkurajim i narkotrafikimit nga Edi Rama përmes veprimeve dhe mos veprimeve të tij, të cilat shpresoj që do të kemi kohë të, të, të trajtojmë një nga një, arsyet pse ne kërkojmë largimin e tij nga qeverisja. Atëherë, zotë bashkë, ti për të, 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 të dhënë mundësinë, edhe njëherë, për, për për të dhënë mundësinë kësaj shumice, që ne jemi opozita, dhe ne do të vazhdojmë të jemi opozita deri sa populli shqiptar në zgjedhje të lira dhe ndeshme të na besojë shumicën për drejtimin e vendit. I bie të parakoshme nëse bie qeveria? Jo, më, më dëgjoni me kujdes. Ne jemi opozita. Uh -huh. Dhe ne deri sa populli shqiptar na besoj shumicën në zgjedhje të lira dhe ndeshme do të vazhdojmë të luajmë dhe të bëjmë opozit. rolin tonë. Shumica duhet reflektoj, të reflektojë mbi këtë situatë jashtëzakonisht rënd. Uh -huh. Ne kërkojmë dorëheqjen e përgjegjësit kësaj situate për t'i hapur rrug reflektimit shumicës për premtimet me cilat ka ardhur në pushtet. Okej, okay, e kuptoj. Zgjedhjet e ardhshme janë pas 3 vitesh, po më lejoni të tasoj pak. Atë nuk janë, Atër, për sepse, për e, jo, e ta... jo, dim se kur janë. Atë po kemi zgjedhje para kohës. Po jo, fal, jo, edhe një herë, logjika domosdoshmë. Prandaj u thashë e kemi analizuar më shumë përgjithësi problemin. Mm -hmm. Kemi ardhur këtu për shkak të përgjithësisë së Tiranës. Përgjithësia është evidente uroj që ti këthejmi në një minut për të analizuar e ti. Më leonit bëj pytjen, po. pytja ishte, ju ankuzoni Edi Ramën se është i implikuar në trafikun e drogës, si po flisni, apo sepse me neglijenësën dhe pa e ti, si kërën minister, mm -hmm. ka lejuar që të kemi këtë trafik droge dhe këtë luzim që thonë ju? Jo. Ne e akuzojmë opozita, qëtëtarët shqiptarë të cilët e, janë të shqetsuar thellë për gjendjen e vendit sot dhe për parathënjet e të që thotë kapja vendin në trafiku drogës, kërkojnë largimin e Edi Ramës së pari për gjendjen aktual në vend të trafiku drogës, në përmasat të papar, drogës që si ka kapur ajrin, drogës me helik dhe e, me kra. Edi, edi Rama, kërë ministri i vëndit, është i përfshirë në të trafik, është i implikuar? Edi Rama është aji, uh -huh. i cili, kur opozita ngriti shqecimin në parlament, e mohoj, kur opozita foli me zërin e qytetarëve që kishin dëshmuar për pranin e avionve, e, kupe, prej, e po tali. E këpëtë, prej një përbën një deduksion që me se e mohoj, jo, jo, base e njësio, dinte dhe po e fshete. Nuk është ashtu. Po, që t'jemi pak më po, trej për drejtë. Kër, Kjo është thelbi qështis. Mm -hmm. Kjo është thelbi qështis. E mohoj dhe u talë. Tha mushkonja, apo jo, të gjithë e dim. Jo, tha vja ka dhe keni mushkonja, keni pak. Jo, jo, tha ka, ka mushkonja, tha s'ka avion, por ka mushkonja. Ka edhe edhe mushkonja t'janë trashur dhe ju duken si avion, ju se ju jeni tapë. Ju të shqupit i një tapë, kjo është gjua që përdorë kërë i vendit. Më lefë, vrerë, por jo argumenta. Kjo është gjua që përdori. Dhe po mos ishte thyrë rota avionit. Po mos kishte mbetur avionit në rërën e divjakës. Po mos ishte prishur friksioni njërës për makineve drogës. Sot e dirama do të vëzhdojnë të të regon të barsaleta dhe talështë me shqiptarët, talështë me opozitën, dërko që droga do të vëzhdojnë të të kap Kjo Gjiri, është faza parë. Faza dytë. Uh -huh është fshehja e të vërtetës. Jo thjeshtë mohimi, por fshehja e të vërtetës. Është vërtet e suaj si opozita. Jo, jo, e të vërtetës që ka pa çdo shqiptar. Drejtësia jo jo ende, jo, këtë informacion ata i keni. Më falni një sekondë. Drejtësia ka punëve. U prish rrota, u prish faksioni, i po bënin trafikun e drogës. Ne do të bëjmë pas gishtë. Fakti që avioni ra, sepse u thujë rota, fakti që makina në mbeti sepse ishte prishur fraksioni, të janë fakte botërishtë. Po fakte botërishtë. Po fakte botërishtë. Në një demokraci në një shtet funksional, këtë drejtësia nuk feston opozitën. Fakti, fakti që unë jam kryetari i Partisë Demokratike dhe ju jeni sepse dijen dhe dit për përsëritën ditë për ditë. Dhe këto dyja dyja janë fakte që qëndrojnë, nuk ka nevojë të diskutojmë me këto. Nuk ka nevojë ne të kërkojmë noter. Avioni i Irak, ta e pan gjithë shqiptarët, ra me drog. Kazusi i Rais Bardhur. Dhe zotria tha super aksion policor ditën e parë. Këtë e mbani mend apo jo? Tha super aksion ditën e parë, ndërkohë që varcit e tij as nuk donin ta lidhin avionin me makinën. Ndërkohë që drejtori i policisë tha ishte operacion shpëtimi dhe pastaj u kthye nga vizita e tij dhe kaloi nga super policor në forcat e errta ulën avionin divjak. Mm -hmm. Ky është qendrimi me të cilin Edirama jo thjesht mbyll syt, por i shkel syt trafikant. Çfarë bëri opozita? Opozita kërkoi që ministra të vinin dhe të raportonin. Ministra mbrojtjes vinte të raportonte, a kishte informacion? Se ne këtë stad ishim. Kta i kta i dinin përpara, ne këtë stad ishim si opozit. Apo jo. Ne kaq i dinim në versionin më të mirë, nëse si nëse nuk në ka pasur skenar, apo si po, jo, po, i skenime, si që shpreur dhe prejtë. Jo, se ju i qua një prala, po ka dhe njërës i mendojnë që shoferi, makinës, e prisi fraksionin, e ishte infiltruar, ndoshta në opozita. Po, Tja japim Dan Brownit bëj një libër për të, por, të mbetemi të këtë fakte që shqiptarët i kanë parë, me dhe me figurë, mbetemi të këto fakte. Dhe fakti është që opozita, qëfar kërkoj? Ministra Mbrojtjes dëvinte të jepte sërime në Komision të Sigurisë Komtare, si pas të Sigurisë Komtare. A ka apo s'ka informacion dhe qëfar masash po merë? Refuzoj që mu çfarë kërkuam. Refuzoi 3 javë dhe sot eksa ditë nuk është paraqitur. Po çfarë bëri kryeministri? Lëshoi Benjaminet e tij për të kërkuar një komision hetimor parlamentar, jo për të vërtetën që kishte ngritur opozita, po për të hetuar akuzuesit. Do të thënë për të mbyllur gojën opozitës, për të mbyllur syt opozitës, për të mbyllur veshët opozitës. Po çfarë mesazhi është ky për narkotrafikantët? Kjo nuk është më symboli, kjo është syskelje. Kjo është vazhdoni se këtë e rregullojmë ne opozita s'ka për të do jetojmë ne opozitën. Prandaj po mos kishtë e rënë avioni, sot kjo do të vazhdojnë të, dhe tani që rënë avioni vazhdojnë të një të një. Talët dhe mundot të fshe përgjisin. Të vim të këfazë tjetër. Ju të të jeni i bindur, ose në informacionet që keni ju, se mesaj duhet pas të një informacion. Kjo avion një rëndi vjak, po bëndet të asin drogë? I informacionet, i kanë gazetarit, i kanë denoncuar. Kolegu ju e njëro ja kanë prerë kokën e dhisë. Të pak të mishë një kokë kalli, se Godfather është me kokë kalli të kumbarit dhe ja hodhen të dera shpis. Dhe ky kryeminist, i cili para një javë darkonte me 10ra gazetar të Bashkimit Evropian në Rogla, dhe mirë bën që darkon, sepse është detyrë e kryeministit ajo, nuk gjeti një minutë kohë të shprehej për të lënë skuqin, i cili sot është në arrati bashkë me familjen e tij, i kërcënuar nga mafia. Pse? Sepse denoncoi trafikun. E njëta gjë me dëshmitarin nga Bedati, me Gentiani. E njëta gjë me dëshmitarin tjetër i cili ishte keq trajtuar di, nga një oficer policie, i cili duhet të përgjegjës për të. A që është për qëndrim? nuk në banë kërë ministri për gjegjës, zërë pasha. Që është në falë edhe njerë, jo, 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 e keni këpi. Jo, mbajtja e qëndrimit nda informacionit është të regusë për qëndrimit që ti në banë problemit. Në qofë se ti nuk gjenë rastin të dënosh kërcenimin e gazetarit që u shprek kundër në ato trafikimit. Në qofë se ti nuk gjenë mundësin të inkurajosh dëshmitarit e tjerë kundër drogës. Në qofë se në nëndën tënde kërcenohen dëshmitarit, do të thotë që tashmë jo vetëm po e fshe, por po e inkurajon krimin. Në qoftë se kur opozita kërkon komisionet i morë, ti nuk ja jep siç është rasti tani, megjithëse ka një vendim gjykatës kushtetuesi që thotë, publikuar të premtë, që thotë duke cituar gjykatën gjermane dhe italiane sa herë që opozita kërkon komisionet i morë, është detyrë e parlamentit ta japi sepse ky është mekanizmi i kontrollit parlamentar që ka opozita, cili është mekanizmi, cili është mesazhi që i çon trafikantëve. Mesazhi është që kryeministri nuk është në anë por është në anë dhe për këtë arsye e dirama do të shkojnë në Shqipëri, do të shkojnë në Shqipëri, do të largohet nga qeveria. Për masakrën e policisë së shtetit, për zëvendësimin e kuadrove me njerëz të lidhur me narkotrafikimin, për hapjen e vendeve të punës për personat me precedent penal narkotrafikim në administratën shtetërore dhe për sëmbylljen, syshkeljen, rrahjen e shpatullave narkotrafikantëve me zveprimeve dhe mosveprimeve që pas rënies së avionit Divjak. Dhe do kishin qenë akoma më rënda, po mos ta kishin parë këtë avion rër, po të kishte vazhduar si 10ra e 10ra avion të tjerë, transportonin drogësi, asë njëherë më parë një historinë në Shqipërisë. Dekor, Shqiprisi. e keni menduar një moment që ishte shumë e bukur për që në vërtet kjo rënë e avionit një tjankë? Nuk ka asë gjëtë bukur. Nuk ka asë gjëtë bukur dhe unë nuk i përkas zhanërit uh, të cinikve, uh, e ma shumë serozisht misionin tim, detyren time, dhe kjo është dishka tragike, sepse unë e di që për këta avion të rënë, ka me qindra nga kesa tjera që kanë kaluar sepse për një gomonë të kapur bosh bëton, është në gjirë në vlorës, ka me qindra të tjera që kalojnë në Itali. Pse diktës, sepse shtetit italian, në shtetit gjerman, në shtetit grek, po i kapë. Dhe po i kapë në sasi... Po i kapë se po bashkunon me policinë jo, në shtetit, ka të në njësit të, të hiri dhe për rama. Nuk është ashtu. Pse po i kapë, të? Pse, ja të marim statistikë. Të marim për statistikë. Kjo është kapja në periudën janar 7.2013, janë kapur 3.120 kg kanabis nga policia italiane. Dërsa në periudën janar-pril rrëll shumë e shkurtër, janë kapur 9.730 kg drog nga policia italiane. Shohim dhe shifrat e greqisë dhe pasajti pasajti. Periudhën uh -huh. janar shtator 2013 janë kapur 4.300 kg nga policia greke. Periudhën janar pril 2014 janë kapur 13.500 kg. Do li lajmi tjetër, në Gjermani i kapi si nësasje për 5.6 tonësh. Po konfirmoni ato që thotë jo, qeveria, jo, qeveria, që falë bashkëpunimit jo, po me policitë e vëndeve fqinje dhe punës operativet policitë shtetit, po kapet kjo sasi drogë. Duket abuzuar me një pjesë dë vërtetës, qeveria, kreministri, po mundohet për sërit i hedhë i syve shqiptarve. Mm -hmm. Që farë Kto sasi kapën ka që të më dha, sepse policia shqiptare, organet e tjera të ligjë zbatimin Shqipëri, nuk arrejnë të kapin teritorin tonë sepse flukset janë jo, shumë fishuar. Zotipasha, për kjo është fjale, fjale juaj për kundrejt jo, fjale është, zotit Rama. Jo, a i thot unë po pres linjat, po pres fjetë e bashkëpunimit me, me krimin, ju thoni që a i ndërtoj linjat. Këtë besoj jo, po jo, për, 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 për publiku. Jo, së shumë shumë shfarë e tjeshtë. Po këtë besoj. Po ja, të ju jo a the Me që kam qenë dhe minister jo. i brendshëm. A vojo? Po. Pas kapet një sasit droge, është praktik normale pune, që organet, autoritetet e vendit të personit që po e të kontaktohen. Dhe në disa rastek, kontakti qonë në hetime, përbashkëta, apo në ndim hetimore vendi që i ka kapur, e në disa raste jo. Nuk kam dyshim. Ma dje do tishte revoltuse nëse Gjermanët në Bavari, Italianët në Firenze, në Fiumicino, apo ku do tjetër në Bolzano, mm -hmm. ku i kapën, apo Grekët që i kapin praktikisht në gjithë pjesë të kufirit jeshit, tashmë, nga kjesët me drogë, do t'i kërkonin qeverisë shqiptare bashkunim dhe këta do thonin jo. Sepse kësaj do t'i thoshtë pastaj që këta e pjesë e kartelit, në kuptimin më të mirë fillot fjalës. Jo, edhe ambasadorët kanë lënë të kuptojë që ky bashkëpunim nuk ka qenë kaq i mirë në kohën kur keni qenë ju në pushtet. Jo, nuk është e vërtetë. Fakti që tani janë rivendosur marrëdhënie dhe ishte shumë e qartë nuk është e vërtetë. Jo, nuk është fare e vërtetë kjo. Ambasadori gjerman tha që ky kthehet në bashkëpunim nisur para 2 vjetësh. Ta aksepton ashtu siç duhet apo jo? Pra nuk është e vërtetë. Sigurisht që nuk mund të jetë e vërtetë se edhe pse nuk mund të jetë e vërtetë, se nuk duhet bin sindromin e vitit 0 të Ramës. Se po të ishte e vërtetë dhe një herë ju hap përsëris, prandaj ju hap përsëris, as vizat nuk do ishin hequr rezultate konkrete, për andaj ndodhim të dyja. Dekor. Pra ndaj të dalim nga sindromi jo, dhe vitit dhe zero. Dalim, okay. do, do, do jo, po kështë ta që vërtet në basë edhe ju zdojnë qitë në pozit të do dojnë qitë në pushtet, po në petë pas problema. Ajo është tjetër gjë. Do të analizojmë atë të besojnë dhe do kemi kohë. Kanë kajluar kone, 30 jo ma kini marë gjithë është gënjështë të kjo që kjo të regon bashkëpunimi, kjo të regon dështimin e shtetit shqiptar. Dështimin e shtetit shqiptar, dështimin e edi ramës. Fluxi drogës që kapet nga policit e vendeve tjera, ka rritur në për masat papare, jo se policia shqiptare po bashkëpunon. Po sepse aja kalon në hundre policit shqiptare, në hundre institucionet okay. shqiptare, edipse, sepse në këtë sistem, qeveria në vend që bëjt dhe tyrat, qeveria po, po i mbyllë syrin dhe po i shkel syrin dhe po ndan me trafikun e drogës të mirat e trafikun e drogës. Këtë të të bashka, po mirë është të mos fitet me gjuën e ndëshkimit dhe të uh, fajt kolektiv. Nëse konkret, emra konkret, atot, keni emra konkre konkret, jepi ato të qojnë drejtësi, sepse nuk mund një rështë një dikurit e shtetit. Emri konkret, për përgjësim politike është Edi Rama. Edi Rama me sjellin e ti, me refuzimin e përgjësis ti. Kjo okay, është politik, kjo nuk është drejtësi që fërdo një uzrit. Unë se jam prokuror, prokuror. Apo jo, e ne e jemi opozita. Se jam drejtori policisë. Po nuk jam unë si ministri brëndqëm që nga tronë. Ministri brëndqëm fletë si drejtori policisë, drejtori policisë fletë si ministri brëndqëm. Unë jam... Unë jam dretu si opozitës. Dekord. Dhe dëtyra ime është të mbroj... Po përgjësi Unë flasë për përgjësin e qeverisë për të zbatuar ligjin dhe për t'ju treguar shqiptarëve të vërtetën. Dhe po ju them që qeveria as ligjin nuk e zbaton dhe as shqiptarëve s'u si tregon të vërtetën, sepse qeveria është e implikuar. E tregojnë heshtja, e tregojnë mohimet, e tregojnë mbështetja që u jep narkotrafikantëve me veprime dhe mosveprime, mazhoranca, shumica, qeveria Edirama Të rëgojnë, e të regojnë emrimit e tyre në policinë shtetit, emrimit në narko trafikantë në administratë. Se e tham që argument, më lionit ndalën pak se dua, të, par se të shkojmë publicitet, kam dhe pak minuta, me gjithë e kam kaluar kohën. Mm -hmm. Pra një në protestën e sejnëtës të shkuar për para uh, parlamentit të partisë demokratike, duke të se ja u në kuptimin e pjarit, uh, fakti që ishte i pranishëm kretarë i komunës lezerantit, zotë ja liko aty. Më lionit bëj pyet janë. Sa përgjësi ka partia demokratike, partia që ju drejtoni sot, për 8 vjetë që ka qënë për shtetë, dhe e ka lën lezeratin vëndin më të famshëm, fshati më të famshëm, do shtë atë në botë për kultivimin e marionës. Së pari, e, protesta e ditës e ndë ishte lajmi. Dëshira është, eda, dëshira, është dëshira e kërëministrit... Besu i keni par lajmet e se ditë, ishte zëtja li ko lajmi. Jo, jo, nuk është ashtu. Lajmi është protesta e qytetarëve shqiparë para parlamentit për të thënë ndalë drogës dhe për të thënë ramës të mbaj përgjësit e ti. Kjo ishte lajmi. Mm -hmm. U përpoqën, u përpoqën me kulturën e tyre të, të segregacionit të Zotin Aliko apo dikë tjetër kjo është kultura e tyre, kjo nuk është kultura jonë. Kjo është një protest e thirur nga Partia Demokratike, ku çdo kush ishte imi i mirë pritur të bashkohej kësaj protesti. Ne nuk jemi partia e segregacionit, ne jemi parti, si ne jemi parti e gjithë kush Tani sa i përket, sa i përket përgjegjësive të Partisë Demokratike në raport me drogën, ju a thashë dhe mund të rikëthejme. Ne përgjësin tonë... Jo, për përgjësin morale. A keni të drejtë të flisni ju sot? për trafikun e drogës mbas 8 viteve. Ky është një koncept edhe këtë e ka ngritur zoti Rama. Ky është një koncept stalinist i vjetër. A ka opozita të jo, drejtë? Mfa... Jo, jo, më le, më le, më jo, le të mbaroj. A, a ka opozita? Për... O, po po jo them. A ka opozita të drejtë morale? Jo, jo absolutisht. Juk, a ka opozita të drejtë morale të flasë? Që ditën e parë që është opozit, është detyra e opozitës të flasë. Prandaj ne po qoshim dhe ne po themi a ka të drejtë morale partia që vjen nga partia që ka hapur më shumë varrë dhe mjerim Shqipëri? A ka të drejtë po këtë se vendosim ne? këtë e vendosin zgjedhësit. Dhe në momentin që Partia Demokratike është instaluar si opozita e vendit, Partia Demokratike ka vetëm drejtë morale, por ka detyrën dhe përgjegjësinë morale të ngrejë me forcë problemet që shqetësojnë qytetarët e këtij vendi. Pik. Sa i përket drogës, vetë keni 25 vjet që e përsëris. Po, po, sa i përket Jo, 25 vjetë s'ka mund, më pak. Jo, jo, jo personalisht, e djanë sa. Jo, nuk është ashtu. Kjo është i koncept modern, gjithë përfshires, demokracia ka dy palët. Ne nuk e përjashtojmë falem tjetër, është ajo që po mundot të instaloj këtu në Shqipëri, në vitin 2014, ident e opozitës si armik, opozitë, jo si kundështar politik, por si armik i cili duhet në gjerë jashtë sistemi. Do shkëputemi një moment se qëfar të qeveria? Mëndim të këpërgjësit që mbanë partia përgjysit demokratike? Përgjësit e partisë demokratike në raport me luftën kundër krimit, janë të evidentuara mësë qartë në dy objektiva kryesore të prekshën për Shqiptarët, e qa vizave, futja nato Ju garantoj pra nuk, ju ka shum, nuk, nuk, nuk ka nuk shqiptar ta besoj, drogës. ja ju e them, nuk ka shqiptar ta besoj se këto dy arritje mund vini pa porur sukses në luftën kundër krimit në, krimi, në përgjithësi dhe drogës në veçanti. Edhe njërë ju a them. Krimi gjithmonë kërkon shpërblim. Jo, shtiget. ju keni qenë suksesëm për Lazarat, nuk po, futet dhe Jo, kori, Jo, së është them, tjena. po mund të futemi, kanë teknikë kësa. Jo s'është Jo, së është e them, se shteti nuk hyn do në Lazarat. Në kohën kur ne jeshëm qeverisje, sasia drogës që kultivohej Lazarat tregu si parë, dhe sasia drogës i ditel nga Lazarati preku dyshemen. Ky është tregus i suksesit ton. Dhe stigmatizimi i Lazaratit është nuk mund ta bësh Lazaratin kok turku. Dështimi i kësaj qeverie sot është që nuk ka më një Lazarat. Po ka dhjetra. Mos themi qindra Lazarat në gjithë Shqipërinë, të cilët janë përgjegjësi direkte e neglizhencës dhe ortakrisë së Edi Ramës dhe kupolës të i dretuse me narkotrafikë. Në të bashkëta, edhe si ishë Ministri Brëndqëm, vetëm shkurtimisë në mund të mjëpë një përgjigje, ka që vështirë është të, të kontrolosht trafikun e drogës në Shqipëri, në Lazerat, në, Lazarat, jo, nuk në nuk fare Shkruj, në Shkoder, fare. ka që vështirë është? është naturisht një sfidë, uh -huh. mos të bëjmë si kjo është gjemajlet, në botë është një sfidë, nuk ka dyshim që është një sfidë. Por, nëse ka vullnet politik, ne nuk ishëm në një, me këtë polici, me bashkunim dhe me komunitetin, u arritë që droga në lazarat mos të mbillen proporcionet që njihi, po të kultivohen në sasi më të pakta ndonjëherë, pse? Sepse morën masat e duhura sepse kishin vullnetin për ta bërë këtë. Dihet kjo. Tani unë do vi të, të shpjegoj skemat operacionale se si supresohet si shtypet kultivimi i drogës, sepse dihet, i kemi marrë këto si masa. si në çfarë kushte? Se si shtyp, punojnë. jo, e kam fjalën se si pa, shtypet, se si pa, pa, paksohet. Cilat pa, pa. masa duhet marr, duhet marr shteti, qeveria, policia që të paksojë kultivimin e pa. drogës. Dihen dhe ne i kemi ndërmarrë pas i vjen faza e dytë, se si shkurajohet mbjellja e, e drogës përmes pamundësimit të nxjerrjes drogës, të trafikut drogës. Dhe edhe këto masa i kemi marrë. Pa marrë këto masa, shqiptarët sot nuk do të gëzonin heqjen e vizave. Nuk do të gëzonin lëvizjen e lirë. Pa marrë këto masa, Shqipëria nuk do të ishte në NATO. Prandaj përgjigjja ndaj pyetjes suaj për qyrë këtyre edhe një herë. Po. Nuk është e lehtë? Nuk është e lehtë. Krimi gjithmonë do të kërkojë shtigje të reja. Mm -hmm. Lufta me krimin prandaj ka ulje ngritje, por çfarë është diferenca? diferenca është për masat e krimit dhe qëndrimi qeverisë. Për masat e drogës sot janë në nivele të paimagjinueshme, nga i majtë dhe i djathtë. Dhe përgjithësisht Edi Rama janë evidente në fshehjen, mohimin dhe mbështetjen e narkotrafikut. Prandaj përgjithësia është ti, i pra, a i shumë, qenëse, e tij dhe ai duhet largohet. Pra, ai duhet bëj pak a shumë, meqense po flasim me zotin Rama, do t'i dëgjojmë si kryeminist. Pak a shumë atë që bëti ju, që ta frenoj pa kultivimin dhe ta ul sasin. Jo. Po, jo, se, nuk është kështu. Ju këtë bëni? Jo, nuk bëm këtë. Ju sa po fam? Absolutisht. Ne bëm të gjitha përpjeket. Të gjitha përpjeket. Ndërsa Zoti Rama ka 8 muaj jo, në qeveri. Jo, Ne bëm të gjitha përpjeket. I ka nisur përpjeket, ka një plan, ministri Tahiri ka folur se do të kemi sindromë vitit zero, mori mori një vend me strategji. Mori një vend me infrastrukturë. Ishte zgjedhja e tij ta shkatronte infrastrukturën. Ishte zgjedhja e tij të largonte oficerët e policisë me cilët ishin korrur këto rezultate dhe të rikthente persona dhe njëherë ju them të përmendur në raportin e Bashkimit Evropian si persona të lidhur me drogën në pozicione drejtuese të cilët janë ata sot që në bashkëpunim me narkotrafikun kanë ngritur një sistem tërë tarifash për transportin e drogës brenda territorit vendit dhe hapjen e portave të vendit që droga mbrin çdo ditë çdo ditë me tonë e tonelata. Kemi informacionet tona. Keni informacionet. Sigurisht që kemi informacionet tona. Ne jemi opozite e fakteve dhe argumentave dhe mbledhim çdo informacion të mundshëm. dhe për fat, lavdi Zotit, qytetarët shqiptar, qytetarët shqiptar nuk mund t'ja mbyllësh më gojën qytetarët shqiptar. Denoncojnë me fakte, me argumenta, ne i verifikojmë dhe në bas të verifikime kemi, kemi arritur të kapim të situatë. Këtëj, po, se po të kishim pritur të sa minte, të binte... Po të kishim pritur... Po kishin... të kishim... Po të kishim... Jo, së është ashtu. Pot... E keni gabim. Jo, kishin... qen... Po, keni po kështu jo, kështu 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 të kishim qenë... Jo, po të kishim të qenë ashtu, Shqipria nuk do të kishim të vazhduar për parimin rrugën e integrimit e Europian vendit. Ju alam statusin gati këtë rizotrive. mos haro. Nuk do kishtë ardhur vendi aty. Ledzo e, raportin e fundit... Dhe akor, të do shtë ashtë fjale madhe, progress, ko, se pes fundit, prioritetet nuk e mendosur në qeverinama. Raportin e rama. fundit të bashkimit europian për statusin, ledzoj dhe shiko se që farë thot. Me që të regoni dhe drogën që digjet këtu. Pa, mu do sot. E dini kur është mbretur këtë drogë? Kur është kapur? Jo, më, ju keni që informacion të media. Dhe në fund viti 2012. Prap gënjen që zërri. Prap gënjen kërë i Pra, druga që azjesuar sot? Dhe në fund viti 2012. Droga, është gjeni kapiuk, droga që keni kap Droga vide 2013, ajo që është kapur, që ose, ajo uhum. është akoma në magazinën e posaqme. Magazin, thot një detaj, dhe më thënë, të cilën në një gënjështet papar, kreu i rendit e shpallis si fitore të rilindjes, si investim të rilindjes, në faktë është investimi pa mekës i vidit 2010, sepse dheri atëherë droga në bashkëtë në një instalacion të Ministrisë Brëndshme? Jo, dhe kërë po, ambasador të vëndeve antare, dëshimë të Europian, vëndeve mike, uh -huh. bëjn, janë spektator të një spektakli qeveris? Jo, ambasadorët janë aty sepse dhe për, për fat keq është një prani me cilën nuk do isha krenar, sepse është një prani verifikuse, është po thuse një shenjë mos besimi, do të thoja unë. Përsa sasia drogës, është sasia drogës e kapur dhe një fund vite 2012, sepse reguli është që droga, e gjithë droga e kapur, e fort dhe kanabis, depozitot, magazinot dhe luhet survejohet, ruhet, deri në momentin kur e, procesi penal, në nga kim cilis është droga, përfundon dhe pastaj asgjësot. Kjo është drog, ose duhet jetë shpresoj që nuk i kanë thyrë regullat, është drog proceset penalit të cilave kanë përfunduar, Mes, që në, në thotë thot që është drog dhe në fund tjap të vidit dhe dhe. Kam vetëm një minut publicitet. Mosu lërgoni se kur drektejmë do të flasim për statusin kandidat, për pjeket, protesin opozitas, por edhe zirët e brëndshme në partinë demokratike. Pas pak. Jemi rikëthyrë jam drejtë për së drejti me kërëtarin e partijës demokratike, zotin Lulzim Basha, zotin Basha. Në sloganin tuaj për protestën e së premte, stoni jo drogës, po Shqipërisë Europiane, edi rama të shkojnë në shpi, apo edi eskobari si që pëlqen të kote fundit të quani. Jo ne, qytetarës. Opozitës, qytetarët që mbështesin opozitën. A shikoni në një këtë radit këtu, po ju pyës drejtë për së drejtë, se nga njëra anë mbështesin në nga nga tjetër i kërkoni vëndeve antarët, bashkimit Europian, atyre që na e duan të mirën, po dhe atyre që janë skeptike, që ta pranojnë Shqipërinë, ndërkohë që është më se Kolumbia, kemi thënë? Jo, nuk kemi thënë. Në asë një moment, kemi thënë që reziku, pra ka shumë rëndësi, pëse për të tretur të vërtetën, shumica, jo shumica, e dirama këtë bëndu investime. E para punës, akuzon opozitën, vjel vrerë dhe në lefën dhe opozitës, dhe dyta i atribon opozitës akuzat që opozitës si ka bërkur. Opozita nuk ka thënë Shqipria është më kejse Kolumbia. Opozita thotë në këmbë që Shqipria mos shkoj të shkoj Kolumbis, po të shkoj dhe të Europës. Ka i një ndjeshmëri. Nëse Shqipëria, jo, po nëse Shqipëria, çfarë Shqipria... e thoni, Edi Escobari, besoj se Pablo ne, Escobari ende po e një, Shqiptarë. mos merrni metaforë, metaforën e kanë gjithu qytetarët. Tju urim aty është ju siguroj që është slogan i qytetarëve, jo i Partisë Demokratike. Uh -huh. Është janë qytetarët që e kanë thënë, Escobari, Escobarama, Edi Skobari, ka rëndësi, është slogan i qytetarëve që tregon shqetësimin për, për përgjithësinë e kriminalitetit, të kriminalitetit, për për Tani të vim si ta të pyte që më bërë. Shumë e thjesht. Që që shumë e thjesht. Shumë e Në dy pjesë ta kuptoni. E para që partia demokratike është koherente, si që ka qenë gjithmonë, me qëndrimit e saj. Kemi qenë dhe kemi punuar fort për integrimin. Nuk kemi qenë ne, që bënim greva urije, që mos të iqeshin vizat. Nuk kemi shkretur ne i mele, që ju vinë një milion shqiptar e kësod, po që të vizat, që mos të iqeshin vizat. Nuk kemi qenë ne, që blokuam tre ligjet, për të blokuar statusin me se bepin e këshetarit firi. Por jeni, ju, i din këto jeni ju që dy ja, tre ja për para status, jeni, ne, jeni ne, në bulevard për protestuar jo, për trafik, shumir. droge dhe akuzoni kërë ministrë në bëndit për të. Ta një të vim këtu. Jemi ne që i kemi garantuar shqiptarët në politikën tonë të mbështetit pa kushtet të integrimit e Europian. Të votimit të gjdo ligjit dhe reforme, mm -hmm. që shumica, qeveria, kryeministri, ne vetë, qytetarët do të paracesin në kuvend për të avancuar kauzën e integrimit e Europian. Por Rama nuk në kërkon të votojmë në një liqë për integrimit e Europian. Rama nuk në kërkon të votojmë në një reformë. Rama në kërkon të mbyllim gojën, mbyllim sytë dhe të mbyllim veshët para diçkaje që është fatale për vendit, që është rënja e vendit në këthetrat e drogës. Nuk ka dhe nuk mund të ketë përparim të vendit në rrugën e integrimit e Europian nëse droga dhe karteli drogës merë në dorë Shqiprin. Pra, me këte qëndrim, qëfar bëjmë ne? Ne jo vetëm nuk ngrihemi kundër statusit. Por ne tregojmë së bashku, besoj unë, jam i bindur me shumicën e shqiptarëve, jo vetëm votuesit e Partisë Demokratike, por edhe me të majt. Votues të majt kanë besim edhe me votues të majt të cilët nuk do të votojnë ndonjëherë për Partinë Demokratike, por që bashkohen me shqetësimin e opozitës, me shqetësimin e prindërve, me shqetësimin e vëllezërve, të motrave, të fëmijëve, të rinjve dhe të rejave për të mos e lënë Shqipërinë në dorë të drogës. Dhe ky shqetësim barkomtar, është po kështu një shqecim legjitim europianist. E kundër do të ndimon të kauzën e integrimit. E kundër do të pengon të kauzën e integrimit. Nëse këtu, opozita vendit do të mbyllë të gojen, do të mërë të dajo pjesën e saj nga narkotrafiku, si që imi të bindur se po bërë një pjesë e kupollës qeverise, dhe do të bëndë të bashkë me kupollën qeverise një pakt për të zhytur këtë popull fail e më fail në humnerat dhe honet e trafiku drogës. Jini të bindur, drogës. keni prova? Keni për çfar? që po merë një pjesë e qeverisë, po merë pjesë në vetë të përfitimit? Do dalë një faktet. Fakt pas faktet do dalë një faktet. Nuk është të tyra jonë dhe një nëjmë i opozita. Prokuroria, jo, drecësia do të bëndë të tyra në vetë. Jini opozita përgjejshme e shpresoj. Qytetarët dhe, media do, vënd... be, qytetarë dhe media do bëndë punë në tyre. Që e, kjo ma zhërandës... Mediat që bashkëpunojnë me opozitën? Jo, me mediat lira. Apo të gjitha? Mediat lira, gazetarët i nuk... Në, në shëqerit lira këtë vështirë të i kontrolosh gjitha mediat. Ka për të jashtë të ma Edhe në këtë moment që flasim ne, uh -huh. Edi Rama po për përpichet të fusë disa media në qantën e ti. Mund t'ja dalë... Një... Edhe këtë e keni informacion, këtë, fakt, prova... Po, pro, po, kështë pro, informacion, mëse, opozita, jo vëtëm jeton këtu, po opozita e ka për dëtyr të imblethe informacione, të analizoj situatën dhe dalë me qëndrimit e veta. Cilet opozita medijek? së është armiku dhe njëherë. Cilat media e Do të dalë, në gjitha. E, por... Këtë intervisa mund t'i shfridzoni për t'i thënë gjërat? Po, edhe njëherë, do më thënë, unë e më kretari opozitës, unë po i shprej problematikën, problematikën e thellë që paracet sindroma e kartelit drogës në Shqipëri. Këto media pas taj blien me parate drogës, që pas taj blenë dhe mandatë në parlament, dhe kam blerë mandatën në parlament, kam blerë dhe para 23 qëshorë, janë futur atë. Vetëm në, me, me majoranës në majhë? Janë futur në parlament e pas 23 qëshorë, ore nuk po themu në edhe po një herë, flasëm në për përgjësit tona, por un po për unë po flasë se qëfar kanë ndodhë pas 23 qëshorë, flasëm dhe për përgjësit tona, flasëm, do bëjmë analizën, do bëjmë publike, jenit mirë pritur dhe të fëtuar të andishti, pse jo të merë një pjesë, po po fl Pra ndaj e ngritur shqiptarët sot, është një hal madh. i madhë. Një bashkë një hal i arzakonshëm. Duat më apësh 2 minuta ko për të thënë, to? për ndarë me qytetarët, pëse është hal i madhë? është hal i madhë, është shqecimi madhë i të majdëve dhe i djathe, nuk është tjeshtë shqecim politik. Dhe ne kur ja parashtojmë shqiptarëve kushtin ton politik për të asgjithur këtë largimin e diramës nga qeverisja, e kemi bërë këtë me përgjisit madhe, Pse? Sepse droga është shkatrim. Sot, në këto momente që flasim, mund Shqipri, të ketë njerëz në Shqipëri, të cilët të nxitur nga situata ekonomike, që është shumë e rëndë, por shumë e pa shpresë për momentin. Mund mendojnë hamë se na i lek sjell droga. Sjell sjell në itardh. Është gabim. Nuk ka. Dhe unë i bëj thirrje qytetarëve shqiptar të hapin syt. Atyre që e mendojnë këtë të hapin syt dhe të shikojnë një vend në botë, të tregojnë një vend në botë bashkë bisedues tyre, ku droga e ka bërë vendin të jetës për pare. Nuk ka. Droga ka hapur varë, droga ka shkaktuar fatkesi, ka hapur flag, ka hedhur prindit kundër fëmijëve, fëmijët kundër prindërve, ka shkatruar ekonomi, sepse prish stimulin ekonomik. Shkatruar shumë modelin ekonomik. Blen politikën, hy në parlament. Pas ta po, po, pa, i vim të pisa politike. Blen politikën, blen qeverin, blen ligjin, blen drecin, blen demokracin, blen lirin, dhe kësh fundin një shoqërie. Pra ngritja kundër drogës, një popullën këmë kundër drogës nuk është slogan, është një realitet cilin opozita është e vendosur të audheq okay. me qëllim shpëtimin e Shqipëris nga këtetra e drogës. Zëti Pasha, si gazetare, por edhe si qytetare, si që besoj dhe shumë Shqiptarë të tjerë që jetojnë brënda dhe jashtë kufive Shqipëris, si shumë vënde antarët bashkimit Europian që e duan këtë vënd, pa varësirë gjithë problematike që u japim në herë pasere. Kam një pyetje, dhe do duhe shpikimin të uaj, si shpjegohet që partit politike në këtë vënd, dy partit më dhatë pak, të që e kanë qeverisur këtë vënd në 24 vitet e fundit, përplasen me njëra tjetërën për një luft kaq të rëndësishme si që është lufta kundër narkotrafikut. Si ka mundësi që ju nuk jeni aleat, partit, politika, prokuroria, policia në luft me trafikantët. Si ka mundësi që politika ndahet dhe ata që gëzojnë dhe marin status për përfituar për trafikit e tyre janë trafikantët, apo jo? Jo, a themë për të qartë. Uh, në pari duhet të më fare qartë që partia demokratike më bështet fuqishëm organet ligjës batuse, duke nisu me policinë shtetit, duke vazhdoa me prokurorin, drejtsin, shërbimet dhe gjdo në punës të këti shteti. Gjdo burë dhe grua të ri apo të re në borderon e taksapaguzve paguzve shqiptar, që ti intensifikoj maksimalisht për në luftën kundër drogës. Droga sot është qështje e gjithë shtetit, është qështje e gjithë shqoqërisë dhe gjithë duhet imi në këmë kundër drogës. Sepse droga, si që thamë pak më parë, penetron kudo. Parate drogës penetron kudo dhe lufta finale drogës është kap shtetin, kap qeverisin. Thënë kjo, vjen po duha të themë, që opozita ndonë se besoj fuqimisht që nuk ishim letë parët që e morim informacionit, se s'kishim si t'ishim parët, e ka ngritu këtë qështje që nga fillimi. Opozita është përqeshur, opozita është përtalur nga kryeministri i vendit. Ju keni pamjet, mund t'i luani pamjet, u kryeministri i vendit dhe antar tjertë ku polës qeverise tallen me opozitën, nërko që ne kemi ngritu problemin e drogës. Përqeshin denoncime tona. Dhe, dhe nuk mjafton me kaxi, okay. Ilva, nuk mjafton me kaxi. Por pasi ne kërkojmë të ushtrojmë të drejtën tonë kushtetuese me instrumentat kushtetuese të hetimit parlamentar, e marrin dhe ky perversiteti më i madh. Të thonë, e di parlamentar do e bëjmë ne, por nuk do hetojmë këto që thoni ju, do jetojmë ju se i thoni. E tham përpara se çfarë mesazhi i çon ky narkotrafikantëve. Pra qendrimi i Ediramës në këtë odise është fund e krye papërgjeshëm dhe është fund e krye implikus. Kute pra, gjasat që ju të bashkoheni si politikë, me institucionet z... e këti shteti, që të luftoni trafikantët, janë jo, në vogla. Jo, edhe njëherë, me institucionet e këti shteti, me policinë e shtetit, me prokurinë, me drecinë, kjo opozit është dhe do tjetë në mbështetje totale për t'i kërkuar performansen më të lartë, po, për t'i inkurajuar. Po ju me partinë socialiste, me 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 socialiste, me socialiste, me. Me socialiste. Edhe me partinë socialiste. Me gjdo deputet majtë, i kam bërthirje unë. I kam bërthirje gjdo deputetit majtë të bashkohet me këtë kaos, se nuk është kaos e majtë apo e djathë, është kaos komtar i lufta kundër drogës. Dhe përsërisht prapë të thirrë sot nga kjo studio. Nuk është për e majtë dhe e djathë. E kemi thënë në fillim fare para se të binte avioni në Divjak, po të shikoni kur ne se kishim faktin që ra, ra në tokë fakti, se po për ndyshë do vazhdoni të tallëshi, ju kemi thënë, o oh, zotëri, jemi të përbashkuar në këtë kaos, mos e shikoni si diçka politike. Jemi të përbashkuar. Dhe kur themi që sipas mendjes tonë zgjidhja këtij problemi prerja kësaj nyje gordiane është largimi i Dinamos, prapse prap presim që shumica të reflektojë për përgjegjësitë që kanë ndaj shqiptarëve dhe presim sepse besojmë, shpresojmë që shumica mund të reflektojë për përgjegjësitë që kanë ndaj shqiptarëve. Keni besim tek prokuroria zoti Basha? Uh, Krye prokurori Lalla ka thënë para disa ditësh se ka disa dosje që po heton prokuroria që mund të çojnë përpara integrimin e vendit. Ne inkurajojmë me të gjitha me të gjithë forcën tonë, me të gjithë çfarë ka ndor opozita vendit, një prokurori aktive në luftën kundër krimit dhe kundër korupcionit pa dalime politike. Inkurajojmë pavarësi, profesionalitet dhe zbatim të ligjit. Inkurajojmë e, zbatimin e ligjit dhe mosërënjen në tutelat e agendave të ngushta politike. Ta skujtë, nuk i bëjmë i mburoj dhe nuk do t'i bëjmë i mburoj a skujtë që i rezervohet drejtësi e pastër si pas ligjit dhe inkurajojmë prokurorin, drejtsin, që të thot fjalën vet, e vetë, të luaj rolin e saj që e presin shqiptarët për këtë aspirat madhë shqiptarëve që është integrimi e Europian e vendit dhe që pa dushim për te të të qenit një stacion po është një proces i cili një qofë se kryet ashtu si që duhet po të cilë me vetë dhe ngritin e standarteve. Standarte të cilat me leo të them në këto nëndë muaj ka njërë përkisime të jashtë si sa i përket goditjes dhe institucionet pavarua, si sa i përket mos njohjes dhe mos batimit vendimit gjukatave nga qeveria dhe nga edirama. A jeni optimist për marën e statusit në qeshor? Kryeministri Rama djenë fakt nuk e pshehu optimizim, pa se ishë përshetarët janë bërë tap dhe kanë gjuën e transhur. Kjo është gjua vulgare me cilën Kryeministri vazhdo në shprehet për opozitën e vendit dhe kynë vetë vete nuk është një standart europian, është një standart, më leonit them, oriental, e, në kuptimin jo denigrator të fjales për në kuptimin e vendeve pa demokracit konsoliduar dhe jam nuk jam i habitur por jam zëmërthyër që në 2014 Shqipëria ka një kreministër që fletë si një satrap oriental për opozitin e vendit nuk i lehot nuk i lehot ashme shumë që ka qenë 8 vite vetë kretari opozitës nuk është se ka zbritur dje në avion Shqipëri të flasë në këtë mënyrë për opozitin e vendit eh, opozita Shqiptarë është ndoshta e vetë me opozitë në Balkan, ja thashtë dhe sot presidentit Fischer, që lobon intensivisht për marrën e statusit kandidat. Pse? Sepse ne besojmë që Shqipëria dhe Shqiptarët e meritojnë dhe e kanë arritur statusin. Tre kushtet e fundit, ndonë se më vënesë, ndonë se zotria imbante peng për shkak të agendës të politike, me pretekstin e kështarit firit u bënë, në fund, të redi afë para zjedhe, po u kaluan, zjedhjet morën vlerësim maksimal, rotacioni pajësori pushtetit u vlerësua, pavarësisht se me njëherë pas kësaj një nga ligjet, ligji për në punësin civil, u vendosë në ngoditit e vazhdushme të diramës, opozita i ndau gjëra. Opozita fort, balore, parimore, por vazhdoj me mbështetjen për statusin. Pse? Sepse besojmë që status i përket gjithë shqiptarve, nuk i përket qeverisë. Dekord. E lëm, lëm këtë piesë, kam i të rrëjali nga Enkel Demi, i cili ka këtë këndë për protestën tuaj, por edhe që farë pëndohën partinë demokratike. Të ndjekim pak. Për herë të parë, pas ka që muajsh në opozit, demokratët pofitojnë të drejten morale për të dalë në rrugë. Unë zituan kur dollën për vjedhe e votave në korçë, u vënuan kur nuk u përfshin të gjithë të karmat kimike. Tash janë në kone durë. Lurëzim Basha le mëron të premten si ditë takimi dhe mendoj se për herë të parë njerëzit do i përgjigja. Por kjo është veç një filimi brisht. Demokratët e thjesht janë zemërthyrë. Pas ka që kosh, nuk ka kur fara analizet humbjes. Drejtorët e famshëm që mërnin pare ditës për djelë janë promovuar. Një piesë e tyre janë drejtorë në bashki. Një piesë tjetër të dërguar në rethe për të reformuar partin. Si mund t'i besoj demokrati ati që dje u krim në pare dhe sot bën shefin? Në oborin e gusht të vendimarje si gjende njërës të quditshëm, ose të katapultuar nga salonet e liberalve. Ishtë spion të sigurimit qëtetit që bën kingmakerin, njërës që gatuan 21 anarin, që e frymzuan, që hartuan planin e tij, sot shkruajn politikat opozitare. Ish socialistë të lashtë që gjitet në tribunat e demonstratave, thjesht lëndojnë demokratët i demotivojnë duke i këthyër në një turm pa bari. Pëdëja sot duhet të këthej të kons konservatorizmi, të kishtë të përndjekurit, ish pronarët, të kësi përmarja, të këtërind. Duhet të rëfej që është vetë e vetëmja forës që e zgjidhje që bëm politika për ta. Lulzim Basha duhet lëshoj rëjnë në originën e ti konservatore dhe jo të këmobilimi moderni liberalve. Për ndryshe, edhe të bimet madhështore si ato të ditës premte do të njajnë si justifikim para prindit. Kjo ishte komenti i nkeldemit. Keni një përgjigje? Unë i dëgjoj, i ledzoj me shumë vëmendit gjitha komentet të analizve, të analizve mirë dashës, e, të analizëve me kahje politike, të analizëve kundur shtarë politikë, të analizëve pa parti, i dëgjojt gjitha, pa dushim, i ledzoj, si kundur dëgjoj dhe mundohem të përthisa më shumë opinionin e antarësis partiz demokratike dhe në tërsi të opinion bërzve dhe liderve të opinionit në vend, sepse kjo është detyrejme si kryetari opozitës, si kryetari partiz demokratike. Por, unë kam vendosu një tjetër regull në shpinë tonë të madhe. Dhe regulli është që gjithë e do të ketë mendimin e vetë, po gjithë se cili do të këtë vëdëm një votë. Kretari Partisë Demokratike ka detyren për gjithësin misionin të garantoj një proces antarësimesh, regjistrimesh, riregjistrimesh, prurisht të reja, këthimesh dhe rikëthimesh në partinë të tyre të atyre që për një moment caktuar, për një arsyet caktuar janë darguar nga partia demokratike, ka dëtyrën të garantoj një garë të ndershme të hapur, frimzuse, për të evidentuar më të mirin mes demokratve, për kretar seksioni, për kretar grup seksioni, për kretar dege, për këshë komtar, për kresi partije. Për të evidentuar antarësia? Për, për të, për të, të evidentuar antarësia me votë. Sigurisht duke inkurajuar që të zjedin më të mirin apo më të mirin. Që qëtëtarë tonë bravo demokratve kësë gjodën. Pra procesi është i hapur, regullat e lojës janë transparente, se cili ka mendimin e vetë, duhet këtë mendimin e vetë, shqiptarët për fatë mirë, jo vëtëm se cili ka mendime vetë, po nga njëherë ka nga dy mendime për kokë. Betim i tja që, që, që kanë një mendim dhe e kanë ndryshë nga ju e dhe janë partin demokratike. Kushtu që që ka, e të të lart, po, demokrati, që ka mendime të veta, kushtu që ka mendime të veta, nuk e pritër mirë është... uzimin tuaj për grup seksionet dhe uzimin që ju shpëndat. Sepse nuk e konsultuat me e partis, me, at, me ata që ju konsultohen për vendimet tuaja. Nuk është të shu. Si është? Nuk është të shu. Uzimi është pritur në tërsi. Në tërsi uzimi është pritur shumë mirë naturisht uzimi është përgjësit direkte e kretarit partisë. është detyra ime, është përgjësia ime, është prerogativi im, si kretari partisë, unë kam lëshuar këtë uzim. Nuk e kam lëshuar në izolim, këtë ju garantoj. Pra ju mërë një vendim Sigurisht, i vendimi po, me këtë konsultuar? Vendimi është konsultuar, vendimi është konsultuar me forumet të ndryshmet partisë demokratike. Që nuk janë në djeni kretarit ja, të tjerë partisë? Ja, ës kretar në kretar komisionish. është konsultuar me demokratë të vjetër, të orës parë, që ndërstarë, është konsultuar me deputetë partijës demokratike, është konsultuar me demokratë të cilët janë marë ndër vite me organizimin e partijës demokratike, është konsultuar, pse jo, edhe me përfajsuas të mendimit të shoqërisë civile, të cilët kanë bështetu dhe vazhdojnë, vazhdojnë bështesin partijën demokratike. Ta... Partijën demokratike nuk është një partijën bëllur hermetikisht. Natyrisht, të drejtën e votës, dhe drejtën për të zgjedhur e kanë antarët në kartë Partisë Demokratike. Por për Partinë Demokratike dhe në Partinë Demokratike mund të japë dhe të thotë fjalën e vet, kontributin e vet çdo kush, çdo qytetar shqiptar, sepse Partia Demokratike është sot dhe do të jetë nesër pasuri publike e shqiptarëve. Është sot në opozitë, do të jetë nesër qeverisje. A do ta zbatoni vend udhëzimin që keni nxjerrë që kryetarët e bashkive të komunave, deputetët do të përjashtohen nga gara për kryetar degëve grupeve seksioneve apo do të ketë përjashtime? regulli është i qartë dhe është shkruar në uzim. Ë ka dy rregulla. Njëri ka të bëjë me performancën dhe rrjedh nga statuti i Partisë Demokratike dhe tjetra ka të bëjë me mos mos përputhjen e dy mandatave. Pra, një person, një mandat. Ky është rregulli dhe askush nuk pengon askënd që të marrë përgjegjësi para këtij rregulli. Nëse dikush kërkon të kandidojë për një postë drejtues në Partinë Demokratike dhe ndalohet nga një mandat tjetër që i ka besuar Partia Demokratike, po atëherë do të bëjnë një zgjede me disë Të mbaj atë dhe të mos kandidoj për këtë, ose të lërë atë dhe të kandidoj për këtë. Regullisht i qartë. Dekord. Uh, ishtë zyrtar të tjerë të lartë të partijës demokratike, themisht themi ishtë sepse ata vazhdojnë tjenë zyrtar, nfakt, vazhdojnë tken, uh, në fakt, vazhdojnë të kenë të rrasë zemra djastas në partijën demokratike, par lajmërojnë edhe në media, reziku e njerëzve apolitik në partijën demokratike, armat në nëpunësisht, të cilët si tyre për e shkatrojnë të djastas. Si i përgjigjeni? nuk e di kush janë. Mos me me zëra anonim. Mund t'ju them. Jo, nuk është dhe shumë anonim, po Mund t'ju them se zër, mund t'ju them. Po e marr paksa mund, nga konteksti, po, nuk dua të arti referon drejt. Po, të flas me fakte. Cilat janë faktet? Në procesin e antarësimit, regjistrimit, riregjistrimit të antarësisë Partisë Demokratike në të gjitha degët me përgatitje të Tiranës, ku procesi nisi pak më vonë dhe me një projekt pilot ku çdo uh, grup seksion, çdo seksion i drejtohet votuesve të Partisë Demokratike me një letër për të ftuar që të antarsohen. Me përgatitje pra Tiranës, Procesi antarësimi në gjithë Shqipërinë është mbyllur. Dhe fluksi i njerëzve që kanë vendosur të rikonfirmojnë antarësinë e tyre në Partinë Demokratike, në Partinë e tyre të, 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 të zemrës. Pas humbjes së 23 qershorit, fluksi i atyre që kanë qenë dhe janë rikthyer në Partinë Demokratike, pas humbjes së 23 qershorit, partia është në opozit, nuk është në pushtet. Dhe fluksi i të rive që kanë vëshuar drejt Partisë Demokratike është prova më e qartë e besimit dhe shpresës të njerëzit projektojnë tek partia demokratike. E projektojnë një pjesë e madhe për shkakt historisë që kanë me këtë parti, por të sigurojë Ilva që ka shumë të ri që vinë për hertë parë. Jo thjeshtë të ri të cilët vinë pasi i prindit të tyre kanë qenë antarë të partia për demokratike. Të këtë partia Kjo është ajo që ne duhet të anëzëm. Qëfar i motivon këta të ri? Tetë muaj pasi partia demokratike. Jo vetëm ka darë në opozit, po ka pësuar një humbje të fel në zgjede 23 e shorit. Pse vërshojnë të atërinë partinë demokratike, tëtë muaj, pasi ne kemi lëshuar pushtetin, pas që humbje të tjetë. Ju vetë i keni o, dhe një përgjigje për këtë? Unë e kam një përgjigje. Dhe përgjigja ime është që 8 muaj, pas i partia demokratike kaluar në opozit, këta tri nuk vinë për interesa, sepse është një gjë e pështirë e të kaluarës, nuk vinë me lukë mbres, po vinë sepse shojnë të partia demokratike atë pasurit publike dhe kontare që e meriton të mbështetet sot në opozit dhe meriton mbështetet nese qeverisje për shkakt vizionit vetë, sepse këta gjenë vetën e tyre të, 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 të partia demokratike, sepse gjenë një mendje dhe të një shpirti me Partinë Demokratike, idealet që ngërthejnë kjo parti dhe sepse duan të bashkojnë zërin e tyre me zërin e Partisë Demokratike, për ballë një qeverisje gjithmonë e më arbitrare, në një, një udhëkryq gjithmonë e më të rrezikshëm për Shqipërinë dhe për demokadinë. Unë për një tjetër përveç kësaj nuk kam, sepse këta tre i bëshën 8, 8 muaj pas të tonë në opozit, nuk kemi 8 muaj pas se kemi arën qeveri. As nuk janë zgjedhjet në Simpatizantës së diaftës shprehen edhe publikisht se po presin analizën për shkaqet e humbjes partijës demokratike. Do të bëni këtë analizë? Një pjesë e simpatizantë... Që të frimzohen mi aftu e dhe të bëhen pjesë. Varet se ku simpatizantët janë. Unë kam qenë javën e kaluar në degën e dursit, kam marë pjesë në analizën e një, e një seksioni. Analiza vazhdonë, do të isha në disa seksionet tjera, por naturisht kauza opositare e luftës kunder narkotrafikut e ka pamunësuar në këtë kohë të shkurëtër, naturisht do të vazhdoj, të jemi pra njëshmë pra analiza vazhdon. Analiza vazhdon në nivel seksionesh, do të vazhdoj në nivel grupë seksionesh, do të vazhdoj në nivel degësh, do të kurëzot me analizën para kuvendit komtarë demokratëve që do të... Që do të mbahet kur? Që do të mbahet në përfundim procesit. A përsisht një kohë? Procesi po e cënë, po e cënë... Ka pasi lëjë sëpësim, zhvendosit të kohë? Jo, shikon, e rëndësishme është që antartë e partijës demokratikët të ndjenë që kanë kohën dhe apsirën nevojshme të gjithë se të thotë zërën e tyre. Pra këtu, ne do t'japim japim çdo demokrati dhe po japim çdo demokrati mundsinë të shprehet dhe pas kësaj në përfundim të okay. procesi pa vonesë do të jetë Kuvendi mbledhja e forumit më të lartë partisë që është kuvendi kombëtar. Kur do të Po synimet e mia kanë qenë që të mbledhesh në qershor. Tani ne do të ndjekim procesin, në se procesi e bën të mundu mbledhja në qershor. Ne realizojmë mbledhjen në qershor apo? Po ne do të bëjmë gjithë, nuk do të ketë asnjë shtyrje të procesit dhe asnjë ë uh, ë uh, le të themi sfazim kohor në përfundim të analizës Së degve do të mblidhen forumet e mdha drejtuesve të partisë. Zoti Basha, mendoni se do të ketë largime të vlefshme të Partisë Demokratike për shkak të analizës të zyrtarve të lartë që kanë qenë në këtë parti dhe nëse keni emra se cilët do tjene ta? ata? Partia Demokratike është një parti që ka qeverisur vendin për 8 vite. 8 vite në cilat pa dyshim që Partia Demokratike ka arritur shumë për shqiptarët, për Shqipërinë, por ka akumuluar dhe kosto. Një pjesë e kostos akumulohet në natyrshme për shkak konsumit që sjell si të pushtetit por ka dhe kosto që janë akumuluar për shkak të sjelljes jo me përgjegjësinë e karakteristikave të demokratëve të një numri zyrtarësh me zbehen e kësaj përgjegjësie, me mos dhe për cilë, cilë ngarkuar, për e në detyra vetë mandatet që janë shkarkuar, disa prej tyre që Jui, një një re, e ndjen veten të tillë ë do duhet të hapin kau. Ju i keni për një gjeneratë të re e cila është e gatshme të mbajë përgjegjësitë të tyre. Jo, ata të mbarojnë. Një pjesë tjetër do të, ndërsa përgjegjësitë e tjera, përgjegjësitë e tjera do të merren Si pas analizës, ka diçka këtu, përgjithësit nuk do të bërë në funksion të kokave të turkut. Analizë nuk do të të identifikojmë se këtë do të eliminojmë e këtë do të mbajmë. Kjo është analizë e një partije të një tipi tjetër, e një partije të një historie tjetër. Nuk është analizë që i përket apo që i ndëronë partijin demokratike. Partija demokratike do të bërë një analizë seriozë për të analizuar gjithë qka që nuk është bërë si që duhet gjithë qka është bërë gabim, gjithë qka që është bërë keqë, absolutisht publike, po duke do kulminuar me analizën e madhe në kuvendin komtarë, që do tjetë e, edhe më, më publikja, dhe me antë cilës, ne do të evidentojmë pra këto probleme Tëkot, dhe do të ecim për para. Media... Nuk do të bëjmë koka turku, mm -hmm. nuk do të lëmë gjë pa thënë, por nuk do të themi gjëra që nuk kam vlerë që ju do të vlerësoni që nuk kanë vlerë. Media ka raportuar se ju ditë të fundit keni bërë takim me ish kërëtarën e partizë e ish ministrin Berisha, sepse ka shqecim për një fragmentarizim, për një ndarje, qarje të partizë demokratike. është i vërtet? është gjusë me vërtet. Cila është gjusë me vërtet, vërtet? E vërtet është që, që jam takuar me Zodin Berisha, si që jam takuar me Zodin Paloka, me Zodin Halimi, me Zodin Strazimiri, me Zodin Bode, me kryesin e grupit parlamentar. Pjesa e pavërtet është ajo që stisë gjithmonë me e, instigim dhe me keqdashje qeveria, qeverin e prokupon opozita, nuk e prokupon droga. Hadi shqiptarëve është droga, hadi opozitës droga, hadi qeverisë opozita. Pra kjo pjesë është e pavërtet. Ne jemi mbledu dhe kemi diskutuar me përgjësi për situatën e rënd të vendit dhe për hapat e përgjëshëm që duhet hedhin për para. Hapat cilët do t'i shërbej një qëllimi, një qëllimi përtej te agendës tonë politike, qëllimi komtar luftës kundër drogës dhe hapa cilat nuk mund dhe nuk do të shfridzon dhe nuk do të meren peng as nga agenda politike ngushësisht e partiz demokratike dhe nuk do të leojmë të meren peng nga asë kushtjet. Pra nuk ka rezik për një qarjet partiz demokratike, si pas jush? Partia demokratike është e bashkuar në nevojen për të përqendruar energjit e saj tek një filim i ri, shprez dhenës dhe besim plot për Shqipërinë dhe Shqiptarët. Dhe o sot, o kur është nevoja që partia demokratike të ringrijet sa më shpetë, dhe të japë shqiptarve alternativën e këti pushteti që duket se në një kohë fajtë shkurëtër ja ka dalë, jo vëtëm t'i i mashtroj dhe të i dështoj shqiptarët në gjdo premtim të saj, por së dhe të zhysh Shqiprin në honet më panjohurat të panjohurat trafikut drogës. Të të mes koordinatorve dhe sigurisht që pëtëroj që vëmëndjen edhe të raportimeve të medjas, është dhe emri i dëndrit të Zotit Berisha, jamar bërë Maltezi. Cilë është komenti juaj për hyurin e ti në strukturat zërtarë Demokratike? Këto janë gjërë që kanë vlerë sensacionale, nuk kanë vlerë tjetër, po unë po ju a themë prapë se prapë që Zotit Maltezi nuk ka hyrë në strukturat e partizit demokratike, Zotit Maltezi është në djenin tim me themelus, bashkëfirmtari i partizit demokratike, antari grevës uris, së studentëve, ka qenë gjithë jetën e ti pjesë e strukturat e partizit demokratike. është e vërtet që është një nga 120 koordinatorët për zgjede dhe partizit demokratike në vend. Dekord, E këtu me kash për partin demokratike, se pytet janë shumëta dhe janë konkrete, po se lidhen më analizën, do të lëa aty se doa të pyës pak për mardenit e majorancës dhe me qëfar dhe si shikon partia demokratike me presidentin e republikës. Ja është zakonisht problematike, të të arrogancës, arbitraritetit dhe shpërfildjes që shumit sa ramameta ka ndaj kushtetutës, ligjit dhe institucionet pavarura dhe presidentit si garant i kushtetutës, dhe i balancës dhe kontrolit institucionet pavarë. Jeni në djenit të tentativave që ka bërë prap media publike të dy doreqeve të mundshme, dy përpjekjeve për dënë doreqen, por nuk është lejuar nga Zoti Berisha, presidentin e Jo, nuk, jo vëtëm që është një shpifje ullët, por është një përpjekje tinzare e cila të regon dhe një herë shkallën e papërgjishmëris, që kjo shumë mitë s'ka, dhe të shikuarin e gjithdo që nuk është në nëzapin në e tyre politikë, si një armik dhe një si kundështar, për të goditur me gjdo mjetë dhe gjdo formë, ma dhe dhe me format tila të ulta, si kjo shpifje, e pa dëgjuar dhe e, e pa shie. Si thë, që... Jo se ka ndo një shpifje me shie, mm -hmm. po kjo është tërsisht së faqatë, do të dhe. Thë. Si e gjukon në stilin institucionalit të presidentit të Mishanit? Si kuretari opozitës, jam veçanërisht i shqecuar, i prokupuar është zhbërën e një standartit të arritu në Shqipëri, të konsolidu në Shqipëri. Që është standartit një demokracie funksionale, ku me të vërtet, shumica ka përgjësit e saj, i merë këto me këto përgjësi bashkë me votën që i merë nga qytetarët njërën 4 vjetë, ku opozita ka përgjësit e saj, dhe mënyra se si ekzekuton këtë përgjësi e siel apo e largon nga përfajsimi alternativës shumicës në zjedhe ashme, po ku mbi gjitha këto ka një struktur institucionale të kryesuar nga prezidenti, nga kryetari shtetit, e cila pavarësish për shumicave Duhet, mm -hmm. si vazhdojn, si duhet, dit, si duhet të vazhdoj funksionin. Si kundër jeta qytetarëve vazhdon, si kundër ligjit duhet zbatohet zbatot gjithë dit, si kundër qeverisja duhet të nëmbajt në kontrode e ligjit dhe në, në përgjësin e ligjit para dikuj tjetër. Tentativat për t'i ikur t'i regullit artë demokracis, që marin shprejhje, që marin shprejhje në shprejhje të kryministrit, pak më parë, si tu për tyre, të një mentaliteti për një satrapi oriental, nuk janë shprejhës dhënëse për standartin e ku duham të shkojmë. Në këtë kuptim, mazhranca s'ka ecur asë një hapë për para, për kundra zi ka ecur mbrapa me këto standarte, dhe në asë një vend nuk duke të kjo më qartë, se sa në sulmet e ditë për ditëshme dhe të ulta që i bëmë presidentit Republikës. Êshtë ja. qëtësuse, uh -huh. është e dëmshme për demokracinë vend, dhe është me kosto dhe do jetë me pasoja për Shqipërinë dhe Shqiptarët. Por nuk vëreni diçka që nuk shkona, po konfliktet mund me interesi si që raporton media, me punojnë si që punojnë në presidenc, me konfliktet mund që me, me punojnë një si janë familjarë të drejtësit. Ka një institucion, që e po përmundon, jo po për mundon, po e kanë kapur, që është institucioni kontrol, i kontrolit konfliktit interesit, mi distirave, po datë e kapën, në kundështim e ligjin, tani që gjukata kushtetuse e kanë shqyrtim, kanë ndryshuar ligjin, sepse e din që e kanë shkeru ligjin, e din që janë kundështim e kushtetutën, dhe kjo është një, tit, një tjetër pik e ullët, që ka qene pa një urderim sotë një 23 vitë në demokraci, kemi patur plot pikat ullëta. Po një pikt ullë ul të tildë, që ta bëjnë fajnë, ta bëjnë krimin kushtetusë, ta bëjnë me vedije krimin kushtetusë, ti të qojnë në gjukatë, që është gjukatë e kushtetuse, dhe të vedishëm se janë fajtorë, ti dalin për para duke abuzuar shumicën e 83 plus 2 mandatet trafikuara, jo për të korriguar sjenën e tyre, por për të përshtatur ligjin me dhunën e kartonave, me aktin e tyre kriminal në kuptimin kushtetues, kjo është një pikë e ulët e pa njohur më parë në demokracinë shqiptare. Besoj se ka pasur edhe pika të tjera të ulta, zoti Basha, ka pasur ka pasur shumë, jo në ka, ka pasur. Jo, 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 ishikoni, ka pasur shumë, ka pasur si shumë thash pikat të ulta, por kjo është një pikë, një rekord i ri një, i ulët i sjelljes antikushtetuese të një mazhorance arrogante, Dekor. arbitrare, të shqetësuar tash 9 muaj, si e si me tafmat kapi më shumë pushtetet, në vendit qeveris me përgjësi si ka. Zoti Basha, pranda është vendi këtu. Edhe 5 minutat e fundit, sepse më duhet e kam thyrë limitin, i kërkojnë djesë një të shqelë pas pak Parti në atë më vonë. A është alibi mos pjesmarja e Parti Demokratike në reformën teritoriale, pa varsish gjithirive që u erdhen, nga Zoti Rama, nga Zoti Meta, nga ambasadorët, nga komitetin dërkomtar, sepse ju nuk do një fjuni zidet lokale? Jo, së ashtu. Do të mund të garantohi, do të se partia demokratikë jo, do të hyrë në zhjetë lokale? Asë do kemi kodë flasën për zhjetë lokale. As ambasadorët... Nuk e thoni do të sot. Asë ambasadorët, asë komunitetin nërkomtarë nuk i kanë kërkuar opozitës të bëtë fasat dhe perde jo, për një proces ua, një i cili që nga fillimi degeneron në përpjekje për të për manipuluar hartën e elektoralet Shqipëris. Ne kemi qenë dhe jemi për një reform të vërtet, decentralizuse. Se nuk jepi një alternativë të uaj? Si, për, si, ja, të se pse, të uathemu se si. Të uathemu se si. Komisionit në kamar për një të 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 që ta bëjë pushtetin vendor më të afti për gjithjet kërkesave të qytetarve, mm -hmm. pjeset cilës pa dushim mund tjetë edhe rishikimin darës teritoriale. Por e shojmë të reformë për qytetarët, me qytetarët dhe do mos doshmërisht me konsensus politik me spalve. Qëfar e kemi thënë që nga fillimi? Konsensus politik. Qëfar ka thënë Zotirama? Nuk ta japë konsensusin? Pse? Sepse ti mund të ambash parlamentin pengë. Po si mund të ambaj opozita parlamentin pengë? Opozita nuk i ka numrat të ambaj parlamentin pengë. Ngriti një stuhi që opozita nuk pranon konsensusin. Kur ne qartësuam para shqiptarëve në letër këmbimin e famshëm, mm -hmm. që vetëm ja kërkesh që kemi është konsensusi në parlament, të paktën atë moment mori përgjegjësi, doli para shqiptarëve thaan nuk e jap konsensusin. Pra, procesi u abortua sepse Edi Rama nuk jep konsensus për një reformë që është bërë gjithmonë 23 vite, është bërë gjithmonë, pavarësisht nga numrat e opozitës, me konsensus qeveri opozit, dhe një reform e cila duhet jetë në thejtë decentralizim dhe pas taj rivizatim kufish. Pse? Qëpar do të bëni nëse kjo miratorit me teret, sepse të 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 në të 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 Mund të deklaroni sot që Partia Demokratike pavarësisht reformës apo miratimin parlament do të marrë pjesë në zedet lokale? Unë ju deklarojme përgjistit plot që ndrimin tonë para dhe që ndrimin pas në qofë se mazhëranca nuk reflekton. Ka në të shansë sot. që të përfshjeni në reformë? Absolutisht, në gjithë moment që mazhëranca reflekton dhe jep opozitës konsensusin në, jep instrumentin konsensual në parlament. I kemi pritur bëngtë, bën të bëngë këtë, kam vendosu të bëngë farsat tila të tupshme, prapë nuk është dhonë. Edhe në momentin ku morën vendimin arbitrar, ju thamë, reflektoni, nuk është vonë, s'është kur vonë, për që shtrihet dorën e bashkëpunimit dhe për të politikën opozitës e janë i të bëjmë bashkë, të përse është një reformë që duhet zjasë më shumë të sa jetë a kësaj majorantës. Oke, okay. Zoti Basha, uh, javët e fundit ju keni vënë edhe në fjallorin tuaj oligarkët uh, Rama, Meta. Kullu bë oligarkë, Zoti Meta? Dere në 2013 e nishtë me ju, në qeverisje. Qëfar është oligarkia? Oligarkia është një grup njerëzit që kanë kontrol në bëj një qeverin, bëj një shtet, bëj Oligarkia një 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 dhe... që vjen nga greqishtja lashtë, është kontroli pushtetit nga një minorancë. Ta. Dhe qëfar ka ndodhër me këtë mazhërancë? Mazhërancë asot është minorancë, Në të kuptim. Gjithmonë e më pak njërës pytën për administrimin e pushtetit. Gjithmonë e më pak qytetarë... Pra, zoti me është bërë, nuk ka Gjithmonë e më pak, pak qytetarë konsultohen për... E, apo dëgjohen për problemet e tyre. Në fakt, jam i sigur të po tiftoni këtë në studio, po e erdhen, po morën leje, dhe po folën sinqerisht, gjithmonë e më pak deputet socialistë pytën për punet e pushtetit. Pse? sepse pushtetin sot në Shqipëri, si kur në njëherë në këtë mega majorancë, për 85, 83 plus 2 mandatet trafikura 85 votash, e kontrollojnë më pak njërës se kur. Dhe pra kjo me shprehe në oligarkin Ramameta, që do të të pakicën e përqendruar absolute të vendimarjeve, midis disë dhe kërëtarit të kuvendit, si dy shtyllat e kësa majorancë. Ajo që quen ju pakicë, ka 84 vota në parlament. Jo, besoj është të lova unë. Dhe këtë pra e shpiguar, për gjithë dhe të përshë... Më këtë dhe të të kamardare, sepse si që keni parë... Me gjithë respektin tim ndaj deputetve, si që keni parë, deputetet në Parlamentin e Shqipëris janë më të kufizuar se kur deputetet e shumicës në reflektimin e përgjësive që kanë. Si ka shi kërëtarve shqiptarë, mm -hmm. se di se si reflektojnë në përgjësit ka shi partijës, është punë në tyre, po ka shi kërëtarve eh, shqiptarë, mund të ishën 84 rota avioni, mund të ishën 84 kamerdare, sepse kur në njëherë s'ka patur një majorancë më të heshtur në parlament se sot pse, sepse pushteti kontrolot në mënyrën më rigoroze nga më pak duar se ndo njëherë një historinë një e demokracisë Shqipëri. Si e gjykoni drejtimin e parlamentit? E kuptoj, e kuptova, se tem, jam, jam në fund, jam në ndyre. Themë fondet, të bërja politikave, gjithë shka është përqendruar në 3-4 duar. Ka dhe aty, disa deputet. Lidhjet shkurtra. Ka qëndryshën një kone për të demokratikës? Lidhjet shkurtra të zotit rama. Kishtë e më shumë se 3-4 duar në kone për dësë në përshet? Absolutisht ka pasur një tjetër uh, përqasje partijet demokratikës dhe ka një përqasje tjetër. Konsultimit, diskutimeve, kemi pasu gjithmonë mbedet grupit parlamentar, ku janë rahon mendimet, ka pasu debat. Kemi sot, do të kemi dhe nesë. Dekord, mirë, uh, si e drejton parlamentin, zotir, Zotimeta? Dhe ju vjen ke që nuk jeni në parlament? Janë dy pytet ndryshme. Edi, zoti Meta eskampo. është Zoti Meta është alati kryesor i Zotit Rama uh -huh. është njeri ju që mban në këmpë këtë mazhorantës të zullumeve dhe mëkateve të mdanda shqiptarve që nga mashtrimet dështimet dhe gjëma e madhe bëma dhe gjëma e madhe e zhjytjes shqipris në narkotrafik. Dhe gjitha këto do ishin pa mundura në qofë se Zoti Meta nuk do të mbante në këmpë sepse Zotin Rama vetë nuk i ka votat, mm -hmm. pra është bashkë përgjegjes me Zotin Rama për gjithë shka që opozita ka denoncuar dhe të vazhdoj të denoncoj. Jam vërtet në mbyllje dhe nuk kam, kam shumë pjyti për bashkina, do jeni ju kandidat për zjedet e tiranës. për shumë. Kod, Do kemi dhe për kod flasim. Uh, jam e shqipur, jam e shqipur që po, do, do kemi ko, do, do kumptimi, po, do më thëmë kuptimin, po të më mëftonim, do të si këthejmë pra. Sigurisht që do eftë po, sa e rjuftoj për bashkin, na qëllon që flisim për partin demokratike. A keni ju një bilanë si kryetari bashkisë të tiranës, po do t'i lëmë këto se nuk kam kohë. Të gjitha me shumë kënaj si mund t'i marim një nga një. Pyte e fundit, një mesaj për publikun që ju dhe tani që ju shikon, por dhe për votu e situaj për protestën e i kërcenuar, i agresuar, i rezikuar nga marja e fateve të vendit në dorë nga kartelit drogës me sëmbyllje dhe së shkele qeveritare, protesta është një rast për të bashkuar zërin, për mes pranis, për të bashkuar energjin dhe për të quar një mesaj të fort narkotrafikantve, kartelit drogës, larkë duart nga Shqipria dhe për të thëmë përgjesit kryesor kësa gjendin Shqipri, Edi Ramës, dorë hiqu, largohu. Do të vazhdojmë protesta tjera pas të prendes? Opozita është e vendosur, kjo është një kaos komtare, opozita do të vazhdojnë të i pri me qëtësi, me forcë, me përqëndrim, me qëndres, dhe naturisht me shpresën dhe besimin se bashkimi qytetarëve shqiptarë në këtë kaos komtare, si që është lufta kundër drogës, nuk mund të dështoj, se në këtë betej ne do të fitojmë dhe ata do të dështojnë. Dekor. Lusin Basha, falem që ishtë të sonë të një. Falem ju. Falem për vëmëndi e ndryuar të lëshikues, isha me kuretari e partisë demokratike, zotin Lulzim Basha, kemi folu për protestën, këndështrimin, se si partia demokratike po organizohet për këto protesta për të dhenë fund një shqecimin barë popullor, si shta zotin Basha, për se të konë trafiku të drogës dhe përfshirjes, duke mos fshehur, duke fshehur apo duke mos reaguar të qeveris në të, por edhe organizimit partisë demokratike Program mundësohet nga Vodafone Ne të gjithë jemi shumë më tepër se sa dukemi Kemi fuqi, fuqi të veçanta Jemi ku do dhe gjithë monë në kontakt Me ofertën më të fundit në Vodafone Club, fuqit tona nuk njohin kufi. 500 minuta kombëtare apo ndërkomtare, edhe tani me 1 GB internet 3G. Për vetëm 1.000 lek në muaj, flasim me të gjithë, drejt të gjitha destinacioneve. Navigojmë në internet, jemi të pandashëm. Vodafone Club.